është mbajtur në Kosovë Rolling Film Festival, I vetmi festival në nivel evropian që promovon artin dhe kulturën rome, nëpërmjet filmave dhe veprave artistike të prodhuar nga ky komunitet. Drejtori I këtij festivali Avni Krasnishi tha se qëllimi I aktivitetit ka qenë që të promovohet kultura rome. Përmes filmave që u shfaqën tregohet se me çfarë ballafaqohen qytetarët e komuniteteve rome, egjiptian dhe ashkali në Kosovë. Kjo është Rolling Festival, është një festival që promovon kulturën e Rome në Kosovë, por në një kohë është I luftu kundër stereotipe dhe diskriminimi që është I ballafaqur komuniteti Rom këtu në Kosovë. Në këtë edicion, na kemi shfaq 30 filma për kretë Evropës, por në një kohë kemi pas mundësi për me shfaq disa filma që u kom pri Kosovës. Drejtori I Rolling Festival përmendi edhe problemin e paponësisë me të cilin përballet komuniteti Rom. Grupi më marginalizuar dhe diskriminuar në Kosovë për momentin është komuniteti Rom, për fat keq. Në njëjtin kohë komuniteti që ballafaqon për 1% të madhe me papunësi është komuniteti Rom apo et. Jemi rreth 37-8000 njerëz Rom, ashkëlit egjiptas, por duhet të di që 92% I këtë komunitete nuk janë të punuar. Mentaliteti këtu në Kosovë ka nevojë për me ndryshu. Aktiviteti u ndoqi edhe nga kryeministri Albin Kurti, I cili premtoi zgjidhje për problemet që shqetësojnë këtë komunitet. Arsimi, punësimi dhe pjesëmarrja e integrimit janë problemet që shoqërojnë komunitetin Rom e të cilët duhet të zgjidhim së bashku. Ky festival I filmit duhet të shërbejë shoqërisë për të kuptuar më mirë dhe më drejt nevojat e komunitetit Rom, por edhe të arrisë ndërgjegjen për të krijuar një shoqëri që nuk përjashton. Në këtë ceremoni u nda edhe çmimi Young Talent Award për dy të rinj. Fituesja e parë e këtij çmimi ishte Blerina Bytyshi, ndërsa fituesi I dytë Ardian Krasnishi. Edicioni I 6 I Rolling Film Festival si tematik kishte gojdhëna dhe realitetin e ri. Nëpërmjet filmave dhe aktiviteteve, ku trajtuan tema rreth jetës së komunitetit Rom, duke adresuar gojdhënat, të cilat kanë ndërtuar një realitet të hidhur për komunitetin, duke shtresuar paragjykime dhe stereotipet ndaj tyre. Sponsori I këtij festivali është Këshilli I Bashkëpunimit Rajonal, projekti I integrimit të Romëve, I financuar nga Bashkimi Evropian dhe Fondacioni I Shoqërisë së Hapur.